Nuk kam për të harruar kur skenën e veçantë kur hym në tepele në orën 5 pasdite, ndërsa dielli po perëndonte. Shqiptarët, me veshjet e tyre më madhështoret në botë, që përbohen nga një fustanelle bardhë dhe gjatë, nga guna e punuar me arë dhe xhaketa prej kadifeje të kuqe të errët, me kajdan ari dhe jelek, me pistoleta e kama me dorza punuar me argjend, përbënin një shfaqje të re e manitse për një të huaj.